Dalin mesazhet mes ministrit Elbert Krasniqi dhe dikujt, me inicialet AK, katër deputetë të Listës Serbe na votojnë qeverinë. Disa mesazhe të kapura nga kamerat në Kuvendin e Kosovës tregojnë Elbert Krasniqin nga komuniteti egjiptian duke komunikuar me dikë me iniciale APK rreth formimit të qeverisë. Aty, mes tjerash, ai shihet që ka shkruar se katër vota të Listës Serbe na votojnë qeverinë. Po ashtu pyet nëse Vetoni, me shumë gjasë Veton Berisha, është propozuar për ministër dhe merr përgjigje të prerë, Jo. Tutje ai thotë se nuk kemi marrëveshje për nënkryetarë të kuvendeve. Më pas, Krasniqi i shkruan dikujt tjetër dhe i thotë KM, me gjasë kryeministri Albin Kurti, nuk më përgjigjet. Lëvizja Vetëvendosje si fituese e zgjedhjeve të 9 shkurtit, shkon në këtë seancë pa treguar nëse i ka votat për të zgjedhur kryetarin e Kuvendit dhe qeverinë e re.